Fundit pe instituțiile interocomunale de televizie europeană în Sărbii, Tregoni, documentele strategice, de simile contactele, de organizimile șumii vendere de tiere amintiți de vendere. So, but the accession process as such will take time, everybody knows that, and this is where the Western Balkan conference comes in, which has been mentioned a number of times by previous speakers, and I think quite rightly so. This was started, as I think many of you will remember, 2 years ago in 2014 by the Chancellor, Mrs. Merkel, and by Foreign Minister Steinmeier and Minister of Economic Affairs, Mr. Gabriel. Dhe shohim që nga momenti kur Milošević u largua dhe Serbia hyri në një fazë të re, po bën gati 16 vjet, nuk kemi aty ku duhet të ishim. Sepse jemi ende peng të stereotipeve të së kaluarës, të sjelljeve tipike që janë pasoje luftës sot, dhe mendoj që për dy vëmbe që kanë realisht të objektive integrimin e Europian, dinamika këse marrëdhe dhe të ishe shumë e fort, shumë e qëndrueshme, dhe produktet dhe të ishin shumë të prekshme për të gjithë. Pra ka një nga dalësi. Unë personalisht përgjithsinë kryesore kam vënë gjithmonë Serbisë. Sepse ka një nga dalësi në gjithë krimin e kuadrit ligjor, marrëdhënien mes dy vendeve. Nuk janë shkruar ende apo nuk janë miratuar ende apo ratifikuar ende asgjëse marrëveshje që janë propozuar nga Shqipëria në vitin 2002. Marrëdhënien bilaterale, që është kryesisht jo normale, kur interesi është i përbashkët, dhe kur nuk kemi arsye pse të vonohemi. Mund të them që Shqipëria detyrua në vitin 2010, 7 muaj pas se merrte liberalizimin e vizave në Bashkinë Evropiane, të ishte vizat në mënyrë të njëjtë me Serbinë. Pra Shqipëria i hoqi me Serbinë, Serbia nuk i hoqi me Shqipërinë, edhe pse Shqipëria dihet që për 6 muaj do të përfitonte liberalizimin e vizave. Një veprim i pakuptimt. Madje më mend atyre që situata ka qenë delikate, sepse shqiptarët e Luginës Preshevës, i pjesët cilve vinin Shqipëri dhe për trekti dhe për parë fëmijët e tyre që qenë student, ku duhet menin vazhdimisht disë shqiptare për të ardhur në Shqipëri. Dhe me gjënë se Serbia insistonte për pashtyrë heqja reciproke të vizave, ishim para i vendimi që t'i heqë vetëm për shqiptarët e Serbisë dhe për sebe t'i lëmë, apo si i vëndë Europian që jemi që nuk po bëjmë dalime dhe diskriminime, t'i heqëm kreci për gjithë qytetarët e Serbisë, pavarësi se do të kemi kritika që kjo është një sjellje inferiore, kjo është një sjellje jo patriotike, kjo është një sjellje jo dinjitoze e kështu me radhë, dhe natyrisht edhe Serbia do t'i heqi, do t'i heqi Gjermania, do t'i heqi Franca, pa tjetër që edhe Serbia do t'a bënde këtë gjithë, si që edhe e bërë. Po e shërbimin e këti aktivitetit të ditor, dhe shërbeja ardhe juve si një oguri mirë në prakë të sezonit turistik. Serbët dhe shqiptarët janë fëqinë të drejt për drejt. Këtu kanë qenë e këtu janë, mësë shumë të protagonist, herëherë dhe antagonist. Kjo gjë nuk ka ndodhur vetëm në Ballkan, Europa ma dje nuk ka qenë gjithmonë kjo që është sot. Ajo nisi të ndryshojë dhe u bë kjo që është kur Franca dhe Gjermania vendosën të mos konfliktoheshin më për Alzasën dhe Lorenën, por ta konsideronin atë një çështje të historisë dhe t'i fusnin kufit në dhe. Sot e drejta historike ndikon në mënyrë shumë më të minimizuar në vendimarrjen politike. Sot pragmatizmi politik është faktor primar për të drejtën politike. Ne duhet pranojmë atë që nuk mund ta ndryshojmë. Dhe të qenë të shkuar në muze dhe të muzealizojmë të urrejtjen, të bëmi gati për një të ardhur europiane pa kufi. Si ajo që ndëron dhe Schiller, Schumann apo Beethoven, kjo gjë bëhet duke dëgjuar njëri tjetrin, duke besuar se ka mundësi që shqiptare serbë së bashku të ecin përpara me empati drejt aspiratës së tyre të përbashkët europiane.
sepse si sot dhe një poet i shquar Ynin, jetojmë një vend ku supi dikujt është në sjetullin e tjetrit. E në këtë kontekst, le të japim vlerë miqësisë tonë, të çojmë para hapësirat dhe përparësitë tona. Me direkte, projektet e përbashkëta. Synojmë që kjo qendër në një model të normalizimit të marrëdhënieve.